إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima kathira. Amma ba'd. Vazhdojmë uh, me shpjegimin e uh, librit uh, autorit Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, i et quajtur uh, Etika e shkuarjes për në xhami ose për në namaz. E um, kemi përfunduar disa tema, përfundojmë namazin na file. Tash ka tem 3, që quhet namazi me xhamat. Namazi me xhamat sipas uh, mendimit më të sakt për prej dy mendimeve të dietarëve është uh, wajib. Do të me fal namazin me xhamat në xhami uh, ku thirrët e zanit, do të aty ku thirret për namaz, është obligim me u përgjigj edhe me fal xhamatin, me fal namazin me atë xhamat. Sepse kuptohet, do thot prej qëllimeve të shariatit ose të rregullave të Islamit, e, nuk bëhet diçka pa nevojë, do thot ndërtohet në xhami, prej parave të shtetit tek sumerat për pasurisë muslimanëve, do të ndërtohen në xhami. Ato ndërtohen që me kry obligimin në to. Po ashtu në islam është i ligëshëm edhe e zani që mi, kujtu një, mi përkujtu njerëzit për hyrjen e kohës edhe po ashtu duke i thirë. Duh me thënë e zanin që e ka e, e ka verifiku për nga meri sër Allahonim. Sërëm, kërë thaj nuk flet nga vetja ti, por zdoj që është ka flet është shpaldje prej Allahut. Në ato fjalë, përveç dhikrit edhe madhrimit të Allahut, ka hajja ala salah, hajja ala falah, më thonë, e janë në namaz, ose e janë për namaz, për të falë namazin, e janë për në shpëtim. Edhe namazin me gjemat ka dobit shumëta, do të të kam përmen djetartë, do bit e lojlojshme. një prej aty është edhe bashkimi i njerëzve, dhe thënë bashkimi i banorëve të një lagje, banorëve që kanë rreth një xhamie, bashkohen pesë herë gjatë ditës edhe natës. Edhe e takojnë njëri tjetrin edhe i marrin vesh hallat e njëri tjetrit, do thotë nëse çka ka nevojë për të për ta ndihmuar njëri tjetrin, çka ka nevojë për ta e kështu me radhë. Do të thonë nuk ka dyshim se ajo është prej rriteve më të dukshme të Islamit, edhe prej shenjave të të më të dukshme të islamit është gjemati, e zani edhe gjemati, dhe të të janë prej shenjave më të dukshme të islamit. Ka thonë autori Rahimahullah, e kallu i thnani, fi gajri gjumatin wa id, dhe të gjemati maj vogël, pra numri maj vogël, për të konsideru gjemat është dy, përveç në namazin e gjumasa dhe namazin e bajramit do të të nëse njeri u falet vet, a i logaritet namaz, dhe më thënë, ve, veçmas, këgje e ka fal vet. E nëse i bashkohet ati një njeri tjetër, do të të atëherë bëhet gjemat. Njën një është imam, tjetër është pasues. Dhe më thënë, imam është prijes, ose u edhe me mum, dhe të të pasues, që ndjek imamin. Edhe me këtë formohet gjemat, edhe realizohet do thot namazi me xhamat dhe fitohet shpërblimi i xhamatit kështu me radhë. Edhe për këtë ka argument është veprimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në rastin që është i njohur kur Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma ka shkuar në spinë tezës së tij Meimunes edhe aty ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke u falë, edhe Abdullah ibn Abasi ju ka bashku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qendru në anën e majtë të tij. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka marr dhe ka nxjerr nga brapa, do të thënë nga ana e djathtë Këtë ndodhi kanë transmetuar Buhariu dhe Muslimi. Edhe me kët do të thotë është formu xhamat. Një imam ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kurse pasues ka qenë Uh, Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma. Uh, po ashtu në një tjetër ndodhi që ka ardhë një njeri në gjami, pas i ka përfundu namazi, ka thonë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, e la rajullun jetë sëtë dëku ala hadha fe ju salli me ahu, dhe ta ka ndë një njëri që do t'i jape lëmosh këti, që, uh, duke u falur me ta. Dhe më thonë më falë me ta, edhe me kët do thot ai i, i bie sigur me dhën sadaka sepse ai fiton shpërblimin e xhamatit edhe kët do të thon këtë e ka transmetu e Budavudi dhe Tirmidhiu edhe Sheikh Albani e ka bë sahih do thot ky numër mjafton për të formuar xhamat përveç për namazin e xumas edhe namazin e bajrameve se numri më i vogël në këto është që të një imam edhe dy e, dy njerës që janë gjemat, minimum. Nëse nuk janë, du më thonë, tre vejta, atëher nuk logaritët a i gjemat edhe nuk e falin gjuman ose bajramin. Pastaj ka thonë autori Rahimahullah, vahie wa wajibon وهي واجبة على الاعيان حضرا وسفرا حتى في خوف Do thotë xhamati, formimi i xhamatit edhe falja e namazit me xhamat është obligim individual, fard ain. Do të pra me gjithsej ai bëhet në mënyrë kolektive, është obligim për secilin musliman në veti. Qofshin e, në vend, do të thonë vendin e vet, qofshin udhtar, madje edhe gjatë luftës. Do thotë edhe në kusë të luftë, realizimi i gjematit është obligim. Uh, thot, li kauli hi të dhe thot, për këtë të fundit, argument të është, uh, fjale Allahut subhanahu wa ta'ala, wa idha kun të fa e këm sala, dhe thot, kur tjesht në mesin e tyre, dhe u afal atyre namazin, dhe në vazhdim të ajeteve, dhe thot, këtu në këto ajete të regohen regullat, së si falet namazi me xhamat në gjat luftës, do të kur është luftë. Edhe prandaj, pra nëse në kushte lufte nuk bie obligimi i formimit të xhamatit, atëherë kuptohet se jashtë kësaj gjendje është obligim pa dyshim. Dhe thënë, kjo pengamer, Allahu subhanahu wa ta'ala ka urdhru pengamerin sallallahu aleyhi wa sallem që me fal, me afal falë namazin me gjemat, në kohë të luftës. Po ashtu në hadith tjetër që e transmetojnë Bukhariu dhe Muslimi, ka thënë për sallallahu aleyhi vësillem se e, e pata nërmen, si me thonë, ose më shkoj mendja që me caktu njonin me thirë, me boj kametin edhe dikush me dal imam edhe unë me marë disa njerëz me dru, edhe me sku me ja shpijat atyre që nuk vinë me falë namazin me gjemat. Që do tëtë të se lanja gjematit është më katimat, kurse realizimi gjematit është obligim. Po ashtu, një njeri ka artë të pengamiri sallallahu alaihi wa një i verber, edhe i ka thonë pengamiri sallallahu alaihi wa sallam, une nuk kam njeri që ka mudheqë, a lejohet mu falë do thot a banu me mos pra me ardh pran xhami, mu fal me xhamat. Edhe ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam a dëgjon ezanin? Ka thon po. Atëri ka thon nuk ka lehtësim. Do thon pasi i afër xhamis që dëgjon ezanin, do thon se duhet patjetër me ardh. Pra edhe të nuk i ka leju që mu fal në shtëpi, që do thot se tjertë arsyen e kanë edhe më të vogël, edhe më të papranuar. Po ashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, athqalu salati ala almunafiqin salatu alfajr wa salatu alisha. isha të namazi më i ran për munafiqët është namazi i sabahut edhe namazi i yasis. Walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa. Edhe sikur ta kishin ditë se çfarë shpërblimi kanë këto, do të kishin ardhur po edhe në qofë se kishë pas nevojt, më thënë, zvar, duke u zvarit në për tokë, zhag, pra do të kishin ardhë për me falë sabajnë edhe jacin. Pse sabau edhe jacia ka qenë namazin ma i ranë për munafikët, sepse munafikët e kanë falë namazin me gjemata, do thënë, kanë sku në gjami, që mësë mi marrë veshë, si ata kanë menduar mos mi bashh bash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe mos mi kuptu sahabet gjithashtu se ata janë munafika. Të ka thonë Abdullah ibn Masudit do të përmendet pak më vonë se ne e kemi pa që prej namazit me xhamat nuk ka mungu askush përveç munafikëve që janë ditë. Do thonë ata që secili i ka ditë se janë munafika, nuk kanë skuqë mufal me xhamat. Kurse ata munafikat s'kan nuk janë kanë duksëm, dhe më thonë, si ka ditë se cili, ka ditë vetëm për nga meri, sallallahu alai sallam, kanë shku në gjami, por në, në saba, mas i s'ka pas drita, edhe në namazin e jacis, dhe më atëherë nuk janë duk, kështu që në ato ko nuk kanë shku më falë, se si ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, jura unë në nësë, dhe më ata e kanë do namazin për e, për e, që t'i shofi njerëzit. E, edhe kjo, kjo hadith të regon se është namazi me gjemat është obligim. Ka thonë Abdullah ibn Mas'udi, radhi Allahu anhu, të të menë sërrahu, e njelka Allah e Teala gëden muslimen, dhe më thonë, kush ka qef, që nesër me taku Allahun si musliman, letë kujdeset për këto pes namaze, ose për këto namaze, që ti fale aty ku thirret për të. Do të thënë në xhami ku thirret e zani për namaz. Sepse thot eh, Allahu subhanahu wa taala ja ka bot liçme pejgamberit tuaj sallallahu alaihi wasallam eh, thot sunan el huda, do të thënë rrugët e udhëzimit ose sunetet e udhëzimit. Edhe falja namazit me xhamat është prej sunetit e udhëzimit thot edhe nëse ju faleni në shtëpi të tuaja, si që falen ata që ka nuk shkojnë, dhe në gjemat, atëherë ju do të alini sunetin e për tuaj. E nëse alini sunetin e për tuaj, atëherë do të devioni. Pastaj thot, se cili njeri që ka merë avdes në mënyrën më të mirë, pastaj niset për në gjami, Allahun në se cilin hapë, i shkruan nga një shpërblim, edhe ngrit një shkallë dhe i afsin një mëkat. Edhe thot në kohën tonë, do të thonë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ne kemi pa se prej namazit me xhamat nuk ka mungu askush kush përveç munafikut që është ditë se është munafik. Do të thonë vetëm ata që e kanë ditë të gjithë sahabët se është munafik, ata nuk kanë sku. E thot për ndryshe, ka pas njerëz që i kanë sjell në krah, do thonë dy njerëz, derisa e kanë në pru deri saf, edhe kanë lënë, edhe aty e ka fal namazin. Do thonë ka pas në gjendje të atill, shka s'kan mujtë me hecë në kam, e kanë bajtë dy njerës, të rrisa e kanë cu në vendin e safit. E, Abdullah i bin Amer, radhjallahu anhuma, ka thonë, e, ne kur e, e shifshim se dikush për njerëzve mungon namazin e jacis edhe namazin e sabahut, atëhere kishim mendim të keq për ta. Të më thonë nëse e kemi pa se dikush nuk po vjen namaz sabahut edhe namaz të jacis, atëhere formonim mendim të keq. Shka të thotë kjo? Të më thonë se e, kishim dyshim se është munafik, të më thonë se nuk është pesimtar. Këto të gjitha argumente, të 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 ata dietarë që ka thonë se namazi me xhamat është e, obligim. Edhe <coughs> pra megjithëse këtu ka dy mendime, mirë për këto janë argumente shumë të fuqishme që ka e përkrahin këtë mendim se namazi me xhamat është obligim. Kjo është për burrat, kurse për gratë nuk është obligim. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la të mënëru ima Allahi mësë gjithë Allah, dhe më thënë mësë i pengoni rëbreshat e Allahut prej gjamive të Allahut. Dhe gruja nëse do më falë në gjami, nuk ka drejt askush me ndalu. Dhe të dhe, deri dhe, këtu, hadithin e transmiton Bukhariu dhe muslimi. Kurse në transmitim tjetër që e transmiton Ahmed ibn Hanbel, e, vazhdo, vazhdon hadithi, thotë, u e bujutu hunne, khajrulle hunne, kurse shpita tyre janë ma mirë për tohë. Do thot për gruan është shpërblimi më i madh nëse falet në shtëpi, se sa në xhami. Edhe në shtëpi gjithashtu sa ma fshet, tjet, do më fshet ti, do thotë në dhomën e vet, është më ma shpërblimi më i madh se sa më falë para antarëve të tjerë të familjes së këtu në radh. Mirë po, ë për eksa kuptohet se nëse do me fal namazin në xhami, nuk ka drejt askush me ndalu. As burri as e, dikush tjetër. Pastaj ka thon autori rahimahullah wa tafdulu ala salatil munfaridi be 27 daraja, se namazi me xhamat esht me vlefshëm se namazi vetëm me 27 grad. Edhe kjo mbaz te hadithit gjithashtu, që transmetohet nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, i cili thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon, salatul jamaa tafdulu salatul fardhi bi sabin wa ishrina daraja do të se namazi me xhamat është me i vlefshëm se namazi e, vetëm me 27 shkallë këtë transmeton Buhariu dhe Muslimi në tjetër transmetim thuhet e, 5, 5 20 juzën, dhe më than, 25 juzan do të thonë 25 pjesë më më i vlefshëm e çdo të them se është sa 25 fishi, ose 27 fishi i e, namazit në shpi. E, po ashtu në tjetër hadith, ka thonë nga Ebu Hrejria, radi Allahu an, anhu, fëd, ta adilu 25 min salatil fëd, dhe më thonë një namaz me gjemat, është i barabartë sa 25 namaze vetë do thot pra shumë fishohet namazi sigur sigur më fal 25 herë vet në shtëpi është një herë në xhami po ashtu thot salatu me al imam afdalu min 25 salatin yusalliha wahdahu do thot edhe më e vlefshme pra një namaz me imamin është më i vlefshëm se 25 namaze që i fal njeriu vet po ashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem salatu rrajuli fil jamaa tudaf ala salatihi fi beitihi wa fi suqihi 25 dhifa do thot namazi qe e fal njeriu me xhamat shum fishohet ndaj namazit qe e fal ne shpinën e tij ose ne tregun e tij me 25 fish do thot 25 her pra më shumë se sa at namaz qe e fal vetë. E kështu me ravë, dë, dëmë thënë, këto argumente nga në tjetër, tregojnë se namazi me gjemaltë nuk është kusht i namazit, si kanë thënë disa, që nuk pranohet namazi e, që falet vetë. Dëmë thënë, e, edhe namazi vetë pranohet te Allahu edhe kryhet obligimi, mirë po, nëse njëri ju e ka gjamin e afer, ka ba më katë që e kalon obligimin do të thënë me sku mu fal me xhamat, edhe e ka hub këtë shpërblim të madh. Do të thotë përveç asaj që është obligim, kuptohet se zbatimi i obligimit ka shpërblim shumë të madh. Do të thënë ai që s'ka nuk falet me xhamat, po falet në shtëpi, namazi i ti tij është në rregull, nuk e ka humb të një kusht namazi, është i plot, mirë po ka bërë mëkat pse nuk e ka zbatuar obligimin e, e faljes me xhamat edhe ka humb këtë shpërblim të madh që e ka namazin me xhamat. Edhe thot autori rahimahullah, "Wa tuf'alu fil masjid." Do të namazi me xhamat bëhet në xhami. Siç ka thënë Abdullah ibn Mas'ud, thot aty ku thirret. "Wal atiqu afdal." Do të thon xhamia më e vjetër është më e vlefshme. "Wa kadhalika al-aktharu jama'atan." edhe gjithashtu ajo xhami që ka më shumë xhamat. Wa kadhalika al-ab'ad, po ashtu edhe ajo që është ë më larg. Do thot ë në xhami, pra namazi me xhamat falet në xhami. Prej xhamive, ajo që është më e vjetër, është më e vlefshme, kam thënë dietar se ë do thot aty ko më gjatë është bëj badet. Edhe ko më gjatë është fal namazi prandaj aty ka më shumë vlerë. E pastaj ajo xhami që është më e madhe që ka më shumë xhamat, do të thënë jo më e madhe xhamia, po s'ka ka më shumë xhamat, asht më e vlefshëm. Namazi të është më i vlefshëm. E se si ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, që transmeton Ubay ibn Kaab, thotë namazi i njeriu me një njerëj është më i vlefshëm se smesata namazin që e fal vet. Kurse namazi me dy njerëz është më më i, i vlefshëm se namazi me një njeri. Edhe sa më shumë që të jetë xhamati është më i dashur te Allahu subhanahu wa taala. Do thotë transmetojnë Buhariu dhe Nesaiu bu, me Sened hasan. <coughs> kurse namazi kurse xhamia që është më e larg, pse është më e vlefshme, siç u përmend më herët se me secilin hap me nga një shpërblim, ngrihet një grad edhe i fshihet një mëkat, do të më thonë se sa më larg jetë, më shumë shpërblime merr dhe më shumë mëkate i falen. E mirë po këtu është për qëllim, për qëllim nëse xhamin ke larg. Nuk do të më thonë se nëse e ke një afër, duhet me skuqte në një tjetër që është më larg. Pra, ë duhet më pas parasysh se, nëse e ke larg xhamin me mendu edhe me ndje se e ke shpërblimin më të se bën më shumë hapa deri te xhamia. pastaj flet diçka për disa rregulla të imamit ose imamit edhe xhamatit. Thot autori rahimahullah wala ya ummu fi masjidin qabla imamihir ratib illa bi idnihi. Do thot nuk lejohet që dikush më boj imam në një gjami që ka imam të regullt, përvec se me lejen e ti. Illa e një të akhar, fela ju krahu dhalik, përvec, dhe më me priastim, pra në rast kur imami mungon, dhe më thonë, vjen koha abati kameti e kështu me radhë dhe nuk kardë, imami atëherë nuk është e uryer. Sëpse dhe argument për këta thot është, e, vepra e Bubekrit Bekrit Abdurrahman ibn Auf, Lifi, li fi li Abu u Abdurrahman ibn Auf radiallahu anhum. Kjo është e qartë, do të thonë njeriu kur shkon një gjami, e, parsi, në xhami, për parësi në xhami për me dal imam është imami i rregullt i xhamis. Nuk ka as tjetër për parësi dhe nuk guxon as tjetër me amar vendin përveç nëse imami jep ja leje ose kërkon domethënë prej dikujt, për shembull nëse ka ardhur ndonjë majditur e kështu me radhë kurse në qëfë se mungon imami, atëherë normalisht se do të dalë e dikush imam, edhe vej pra e bubekrit që e ka përmenë këtu, është rasti kur ka dalë e bubekrit radiallahu anhu në një ndodhi, kur për nga meri sallallahu alim sallam ka qenë duke e, i pajtu dy veta, edhe është vanu, du më thanë, është bën i kameti në gjami, atë ka dal e bubekri radiallahu anhu imam. Edhe Abdurrahman i ben Auf radiallahu anhu, për është ka ndodh kur kanë qenë në një uthtim me pengamerin sallallahu alaihi wa sallam, a i ka dal imam se pengamerin sallallahu alaihi wa nuk ka ardhë të gjemati. Këta ka transmitu muslimi, kurse rastin e Abu Bekrit, Buhariu. E uh, pastaj thot autori rahimahullah, "Wa idha uqimatis sala, fala yajuzu ash-shuru'u fi naflin." Do thon kur të bëhet ikameti, atëherë nuk lejohet me fillu ndonjë nafile. Wa in uqimat wa huwa fiha atammaha khafifatan. Nëse bëhet ikameti kur është njeriu duke u fal, duke fal ndonjë nafile, atëre e pëllëtson të shkurtuar, dhe më thënë shpejt. E, nuk lejohet me fillu namaz pasi të bëti kameti, përveç a i farzi për cilin është bëti kamet. Se e ka thonë për nga meri sallallahu a nësillem, i dha u kimet i salatu fela salata illa lë mektube, dhe më thënë kur të bëhet i kameti, nuk lejohet me fal namaz tjetër përveç atij që është obligim. E transmeton muslimi. Kurse këtë fjalin e fundit ka thonë nëse është duke u falë, edhe bëhet i kameti e plëtson namazin. Kjo nuk thuhet në përgjithësi, më mirë është kufizohet, në qëfë mundet me përfundu namazin për para të këbirit. Në thonë, nëse jenë në sunet ose në një namaz në na file, edhe bëhet i kameti, në qëfë se mundësi me, me përfundu namazin, edhe me mri të këbirin e filestar, atëherë e plëtson, shpejt. Në qëfë se i e, du më thanë, një e, pozit, ku nuk mund është me mri të këbirin e filestar, atëherë duhet me prish atë namaz. Duke e dhënë selam. Pastaj, thët, autori, rahimahullah, Wa man adraka rak'atan ma'al iman faqad adraka al-jama'a do të thot, kush e mrin një recat me imamin, aje ka mri gjematin, e ka zanë, dhe më thënë, vlerën e gjematit. Kjo është e qartë, dhe më thënë se, në qëfë se imami është, nëse njeri u vanohet, edhe imami ka fillu mu falë, hinë në namaz me njëherë me imamin, pa marë parasysë se në gjendja është as në kam, as në ruku, as në sejtë, ose në të shahud, dhe më thënë në gjendje që është imami, e, direkt njëri ju hinë në namaz. Mirë për po, kur logaritet se e ka, e ka zonë gjematin, e kam rri gjematin, në qëfë të pak të në kam rri një rekat, se pasit ja për selam imami, a i ka e vazhdu namazit. në qëfë se kam rri një rekat, që e numron, dhe thënë edhe vazhdo nëse kam rrit diçka që numërohet, do thotë pastaj e vazhdon namazin, atëherë zihet se e kam rrit xhamatin. Po nëse në nuk ka zonë asgjë që numërohet, do të thonë duhet për shkon namazin e drekës, edhe pasi të japë selam imam, atëherë duhet plus edhe 4 rekate më fal. Do të thonë se s'kem rrit kur xham për namazin, do thotë që nuk e kem rrit xhamatin. Kurse kur zihet, kur e ke rri rekatin, ka thënë, thëtë autori Rahimullah, vë të draku bi idraki rruku'i me al imam. Më thënë, një rekat mrihet, rrihet, në qëfë e mrin rrinë rrukun me imamin. E, kjo pashtu ka argument nga hadithi që transmiton Ebu Bekra, radhjallahu anhu, në sahiju në Bukhariut, thot se ai kam rrin xhami kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qen ruku. Edhe ai ka ra në ruku përpara se më rrin saf. Pastaj i ka tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se kam vepruar kështu. I ka thon zadek allahu hirsan wala taud, do të thon ta shtoft kujdesin e, dhe mos e përsërit do thot mos e përsërit vanimin. Kjo është komentimi i dietarëve. Pra mos u vanoj edhe një herë namaz, por veprimin e tij e ka aprovu. Do thot me kët, nuk ka thonë që me përsërit ose me fal edhe një rekat ose diçka të ngjashme, që nën kupton se ai që e emrin rukun, atëherë ai e ka mri një e ka mri rekat. Në këtë rast, hiqet obligimi i leximit të surës Fatiha. Do të thonë se për këtë ka argument direkt, nga se njeriu në këtë rast nuk ka mrit disa rukne. Nuk është nuk është kjo, nuk është ky rast argument se leximi i surës Fatiha nuk është rukën. Pse nuk është argument? Se në qëse kështë qenë për surën Fatiha, atëherë duhet me qenë edhe për tjera, të se këtu nuk im rinë disa rukënë, dhe më thënë nuk imë rinë të këbirin filestar, nuk imë rinë qëndrimin kam imamin, edhe nuk e mrinë skuarin në ruku, për e zhe vetëm në ruku imamin. Por të, për këtë situat ka argument veçant. Për ndryshen që vëse je në kam me imamin, duhet e, surja fatihat hatë ledzohet, edhe kjo do të sjerohet pak ma vonë, insha Allah. Kur e, imami nuk është në kam, nuk është në kiam, është në ruku, ose në sejtë, ose të shëhud, Atëherë, sa duet, sa herë duhet me marë të këbir? Në më sa herë duhet me ba të këbir? Ka thonë këtu autori Rahimahullah, vë të gjëzi u ihram, anë të këbirët i rrukuar. Në më thënë, të këbiri filestar, mi afton, nuk ka nevoj me përsërit edhe njëherë, të këbir, me thonë edhe njëherë Allahu Ekber për të shku në rruku li fi'li Zaid ibn Thabit u ibn thabid, da, Umar, do të thonë sepse kështu kanë vepruar Zaid ibn Thabit edhe Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhum. Thot wala yu'rafu lahumā mukhālifun min as-sahābah, edhe nuk njihet ose nuk dihet se dikush prej sahabeve i ka kundërshtuar. Pastaj thot wa ityānuhu bihā afḍalu min khilāf man awjabahu, kurse më thon edhe një herë tek birin, është më e vlefshme që mos më ra në atë kundrështimin ose divergjensat, dhe më thënë djetarve, se disa kanë thonë që është obligim me thënë edhe të këbirin për në ruku. Dhe thëtë me ketë ka argumentu se mjafton të këbiri filestar, mirë po e, ma e sakt, ose ma e sigurt, më me thënë, ma e sigurta është që njeri ju me thënë të këbirin filestar për të këbir filestar, pastaj për të shku në ruku ose për të sejgjte, shembul, Uh, duhet me thonë të këbir tjetër. Wallahu alem. Pas taj ka thonë, fa in adrakehu ba'd e rruku'i, lem jekun mudriken li rrek'a, dhe thot në e se emrin imamin pas ngritjes prej rukus, atëherë uh, nuk, e, nuk e kam ri rekatin, nuk e kam ri qatë rekatë. Wa alejhi mutabe atuhu, mirë po e ka obligim me pasu me vazhdu dhe thënë me pasu imamin, u e ju sen në dukullu hu edhe është e preferuar që të hije me imamin namaz, sepse aty ka një vler ose ndë një shpërblim ka. Dhe thënë edhe në që e di se imami është në rekatin e funit, edhe nuk e më rinë rukun me ta, dhe thënë se gjematin nuk e ke zanë. Pra po është ma e preferuar që të hish me ta në namaz, se ajo është me e vleshme se sa melon krejtësish gjematin në edhe me fal e, veç, do të thon aty. Për ndryshe kur llogaritet e, e morëm vesh se për e, për të llogarit se e ke zon rekatin duhet me zon rukun. Mir po kur llogaritet a e ke zon rukun ose jo? Ai do të thot për ta zon rukun duhet me mri edhe një moment vetëm imamin për para se me thonë sëmi Allahu li hamida. Nëse njeri u mërin në ruku për para se me fillu imamin me thonë sëmi Allahu li men hamida, dhe thotë se e ka zonë rukun. Pastaj thotë, wala ja kumu mësbuku illa ba'da selami lë imamit të slimet e thënje. Thotë edhe për ta vazhdu namazin, a i që se kam ripin rekatin e parë, nuk ngrihet në kam deri sa mos ta mos t'i selam imamin të dy anët. Do të thonë se ka ihtilaf mes dietarve me çka delet prej namazit, a delet vetëm me selamin në anën e djathtë apo duhet në të dy anët për dal prej namazit. Kështu që ë më e, e sigurt është me prit imamin me dhën selam të dy anët, pastaj mucu në kam edhe me vazhdu namazin. Pastaj ka thënë autori rahimahullah, fa in adrakahu fi sujud sahwi ba'da as-salam lam yadkhul ma'ahu. Nëse e mrin në imamin duke bë se visejde, mas i ka dhënë selam, atëherë nuk hin me të namaz, sepse a i ka dalë më prej namazit. Kur ka dhënë selam, është kry namazit, kështu që nuk hinjët me ta në sevisejde. ka dhe disa qështje, edhe prej atyune, du më thonë, pason qështja e ledzimit surës fatiha, mirë po, po e lanë për dersin e arqëm, mi aftohemi me kaqë, Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad, wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.